Përshëndetje të gjithëve. Sapo mbaroi mbledhja e Këshillit të Ministrave, ku Ministria e Financave dhe Ekonomisë kaloi me miratimin e Këshillit të Ministrave një projekt vendim shumë të rëndësishëm që lidhet me indeksimin e pensioneve. Ne kemi folur gjatë gjithë këtyre javëve të fundit për paketën e rezistencës dhe gjithashtu për aktin normativ të buxhetit, i cili ka parashikuar një sër masash për mbështetjen e shtresave më në nevojë. Një nga masat që është parashikuar në këtë akt normativ dhe në projekt vendimin që sot sapo kaluam është indeksimi me 3.3% i pensioneve për të gjitha kategoritë e pensioneve, pra dhe për pensionet e plota, dhe për pensionet e pjesshme, dhe për pensionet e reduktuara, ato të invaliditetit, pensionet në qytet, pensionet në fshat, pensionet që jepen për ndihmat të posaçme shtetërore. Pra, të gjitha kategoritë e pensioneve indeksohen me 3.3%, jo vetëm pensioni, por dhe shtesa mbi pension. Kjo ka një efekt në buxhet prej 3.3 miliard lekësh. Unë dua të ritheksoj që në fakt parashikimi fillestar për indeksimin e pensioneve në buxhetin e shtetit ka qenë për një vlerë të përafërt me 2.4%, pasi ky është inflacioni mesatar dhe në bazë të ligjit është inflacioni mesatar i 12 mujorit të 2021-shit që shërben si indeks për indeksimin e pensioneve. Megjithatë, ne këtë vit morëm një vendim ndryshe, nisur nga rritja e çmimeve në dy muajt e fundit, pra në muajin janar dhe në muajin shkurt, ne vendosëm që për shportën e pensionistëve të bëjmë një rritje me 3.3%, që i përket mesatarës së 12 mujorit, shkurt 2022 me shkurt 2021. Kjo në bashkëpunim dhe me të gjithë, nëse i bashkohet të gjithë paketës së mbështetjes për paketës së rezistencës, i bashkohet dhe një numri prej 576.000 personash që marrin 3.000 lekë për 3 muaj, që është ekuivalentja që shteti ka menduar për rritjen e çmimeve për produktet bazë të shportës. Në fakt, sipas llogarive që kemi kryer, është 2.500 lekë shtesa e shpenzimeve të një familje mesatare për një muaj, që vjen si rezultat i rritjes së çmimeve të produkteve të shportës. Ne kemi menduar të japim 3.000 lekë për 576.000 persona për 3 muaj me qëllim përballimin e kësaj situate. Kjo i shtohet të tjerave element të paketës, si që janë mbështetja për karburantin, për rritjen e çmimit të karburanteve në sektorin e transportit, mbështetja për rritjen e çmimit të karburanteve për të gjithë fermerët nëpërmjet skemës së subvencionimit të taksave të naftës për fermerët, dhe gjithashtu mbështetja që mban zërin kryesor në këtë paketë për energjinë elektrike, e cila është e barabartë me 28 miliard lekë.